Më së voni, deri më 20 mars, autobusët privat do të rikthehen në kuadër të transportit publik, por me linja tjera dhe jo ato që kanë qenë deri tani. Thonë se mos zgjidhja e problemit deri tani ka qenë si pasoj e ish përfaqësuesve. Se ne deri tash ishin manipulum për grupës vjetër, dhe më thonë, për shka ishin kjo stafi vjetër, në kanë rejtë, sa ato në kërëndojnë që në thoshin më shkoni bisedoni vetë, se ne të bisedojmë, ju si shkoni vetë, dhe më thonë, prishim kontratën, ishin manipulum, dhe më thonë, për njerëzit që ka kanë kanë deri tash. Ato ma i kena izolu, ato jonë një histori për ne edhe nuk existojnë, e kena marrë një tim i ri, dhe më thonë, edhe me një kërkes të qytetit Shkupit, ato neve na pranum më njëherë edhe shumë për puna regullash. Transportuesit privat thonë se qyteti i Shkupit, respektivisht në ndërmarja për qarkullim publik, do t'u apaguaj borgjin prej 1.5 milion denar, pas qka rreth 200 autobus që tashmë 5 muaj nuk kanë qarkulluar, do të fillojnë me punë me kushtet të reja për të cila transportuesit thonë se janë të kënaqur. Paketit e ke ima 3 javni poveka, 3 paketi, ke bida të patini site lini. Samo ima nova preraspredelba na linijit. Na toj javen povik ke se prijavime site, nema pričina da ne se prijavime, uslovite ni odgovarat. Kujtojmë se transportuesit privat disa dit me radh gjatë nëntorit të vitit 2022 patën blokuar udhkryqet kryesore në kryeqytet, ndërsa kryetaria e Shkupit këmgulte se nuk u ka borxh asgjë. Me gjithat, mbikëqyrja inspektuese vërtetoi të kundërtën.